إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله عز وجل أفلندرم بريتي فالدن دين كركم Salavatet dhe selamet i adërgojmë Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokve tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falenderojmë dhe madhrojmë Allahun azza wa xal që na ka bërë pjesëtar të fesë islame, fe e cila është vetëm e pranuar tek ai, fe e cila garanton siguri dhe rahati në këtë dunjë dhe në ahiret, fe e cila shëron zemrat, fe e cila rahaton shpirtin, fe e cila të shmang dhe të shmang nga depresioni dhe stresi. Dhe sot do të flasim mu për këtë çështje dhe mu për këtë temë, nga se jemi duke në dëgju diteve të fundit në përmediumet e tona, shpesh herë fjallën depresion, fjallën stres, fjallën smundje shpirtrore, fjallën vetvrasje, fjallën telashe shpirtrore dhe kështu me ratë. Ashtu si që duash e mërtoje dhe definoje, por se i themi këta smundje janë shpirtërore, të cëtë smundje nuk shërohen dhe nuk mjekohen me ilaqet të cëtë na i njohin shpesher, si kurse antibiotike, analgina dhe kështu me rath. Por se këta janë disa ilaqe, të cëtë ilaqe gjindën në librin e Rabbul Aleminit Allahu, në librin Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Dhe këtë po e themin që të abëjmë me dije muslimanve, se Allahu Azza wa Jalla i cilin e ka kriju, ai ka ditë më së miri se ku e kemi ilaçin tonë. Dhe se Allahu Azza wa Jalla në suratu Taha, në ajetin 123, thotë kështu, Femenit te ba'a hudaje, fela ja dhillu, wala ja shka. Edhe thotë kush e pason udhëzimin tim, kush e pason Kur'anin dhe sunetin, kështu thotë Ibn Abasi, radiallahu anhu, fela ja dhillu, wala ja shka. Thot Ibn Abasi, nuk devion këtë dunjo, nuk e humbë rrugën e drejt këtë dunjo, e ashtë që mbetet i habitur dhe mahnitur në ditën ahiretit. Po themi se depresioni dhe stresi ka ilaç, por pyetja është se ne a kemi dinë ndonjëherë me kërku këtë ilaç në librin e Rabbul Aleminit i cili na ka kriju neve më së miri, në librin e Allahut Azza wa Jall i cili Zot neve na ka kriju dhe na ka tregu më së miri se ku e kemi dhe se kemi ilaçin. Dhe se kur të mash dhe ti ndëgjoj statistikat më të reja, e shohim se tek rinia jon këtë vit tre fysh është shtu sasia e depresionit dhe stresit, është tu sasia e problemeve dhe smundjeve shpirtërore. Tërë një rini e cila rini jeton luksus, rini e cila rini i ka gjitha kushtet e kësaj dunjoje, rini e cila rini i ka kushtet materiale shumë më të mirën sa prindrit e tyre që i kam pas, por se nga ana tjetër, balafaqojmë me një problem i cili probleme kojmë në smundje shpirtërore. Val, ku është problemi? Val, ku qëndron defekti? Themi se problemi dhe defekti qëndron në atë se rinia jonë janë largu nga pasimi i Kur'anit dhe nga pasimi i sunetit të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Sepse çdo njeri kur e kërkon lumturinë në vendin jo të duhur, në mënyrën jo të duhur, natyrisht se përfundimin e ka më dëshprim, përfundimin e ka më errësir në zemër, përfundimin e ka më errësir në mendime, në errësir në rrugën që jeton ai, dhe natyrisht se në fund mbaron problemi me vetvrasje, sikur se në shumë raste është duke na ndodhur. Po themi kur kanë qenë probleme dhe smundje shpirtërore prezente te rinia jonë? Të rini më hershme që kanë pas probleme dhe të lashe, janë balafaqu me lojnë sisteme, por se me gjithat i ke pa të qëndrushëm dhe i kanë balafaqu gjitha sfide dhe problemet që i kanë pas. Kurse tani një rini e cila është frenu, e cila është frenu, dhe këto probleme janë mësë shumë të tek studentet të cëtë ndjekin mësimin e për fakultetet të ndryshme. A i dini pse janë mute studentet? Nga se nuk pasojnë fejnë Allahot Azza wa Jall, nga se tek studentet tonë është prezente zinaja me të madhe, nga se tek studentet tonë është prezente alkoholi me të madhe,
konsumimi i narkotikeve me shumë të madhe, me numër të madhe të lloj-llojshme, dhe natyrisht se problemet dhe telashet do të vinë me automatizëm. Për kështa këtët Allahu Azze ve Gjell, wa men a arada an dhikri, fe inne lehu me ishet an dhanka, wa nahshuruhu jaume l'kijameti a'ma, kale, Rabbi lima hasherteni a'ma, wa kad kuntu besira, kale ke dhalike, tëtke ajatuna, fe nesitaha, wa ke dhalike ljome të nsa. Ndë gjënë gjëmat, edhe thot kusha këthen shpinën, kusha këthen shpinën, fejse Allahu Azze ve Gjell, fe inne lehu me ishet an dhanka, ka me pas një jetë të rëndë dhe të vështirë, një jetë me probleme dhe strese, një jetë me telashe, një jetë me vështirësi të ndryshme, me smundje të ndryshme, një jetë me telashe kosmologjike dhe të ndryshme, që nuk ka mundësi mi paramendu. Ua nahshuruhu yawma al-qiyamah a'ma, edhe dënimi nuk ndalet këtu, në ditën e gjykimit kina me ringjallë ata të verbër, pa sy kina me ringjallë, kina me ringjallë pa shpirt. Edhe ata kanë me pyetën Allahun Azza wa Jall, qala rabbi lima hasharteni a'ma wa qad kuntu basira. Kanë me thonë, o Zot, pse sot më rin gjallë i verbë kurse unë në dunjë kum pa sy, kum pa në dunjë. E Allahu Azza wa Jall do të përgjigjet, kedhalika atatka ayatuna fanasitaha. Thotë, kështu ndodh sot me ti, nga se ti erdhën argumentet e Zotit, e ditë e lexove Kur'anin, e ditë e lexove Sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, fanasitaha, edhe çka vaktheve shpinën, ja ktheve shpinën fejse Allahut azza wa jall, wa kedhalika al-yawma tunsa, edhe kështu thotë, nesot ti lom ma shpinë, që dënimi jot të jetë më i rëndë dhe më i ashpër dhe më i vrasht. Edhe këtu qëndron problemi, o vëllezër, këtu qëndron problemi, o rini. Sepse na sot ballafaqohemi me telashe dhe smundje shpirtërore, nga se keni harruar fenë Allahut Azza wa Jall, ja keni kthyer shpinën fesë së Zotit. Studenti nuk shkon në shkollë, në fakultet ashtu si ka ije, po edhe studentja shkon në fakultet për me promovu moda të ndryshme, e jo për me kërku dituri. O vëllezër, o xhamat, o musliman, këto probleme na ballafaqohemi që të gjithë ne me këto probleme. Jam probleme tona të përbashkëta, nuk të banë me alon faj njëri tjetrit, por se gjithë së bashkë duhet ndalë dhe detektu ku është problemi, dhe gjithë së bashkë duhet të kuptojmë se zgjidhja e gjitha problemeve është në kthimin në librin Allahut Azza wa Jall dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe themi se rinia jon për yrnek dhe për model nuk duhet me marë disa qafira dhe disa aktorë të cëtë promovojnë lloj-lloj çrodira, lloj-lloj morale të këqija, të cilët prishin derën dhe prishin moralin. Thot Allahu Azza wa Jall: "Wa la tuti' man aghfalna qalbuhu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta." Thot edhe mos e pasojni rrugën atyve, të cilëve u kemi mbyll zemrën, të cilëve u kemi mbyll zemrën, të cilët i kanë bërë kufër Allahut Azza wa Jall. وَاتَّبَعَ هَوَاهُ edhe njerës të cëtë e pastojnë e ipshin e tyre, وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطَا, kurse të djeni mirë se rruga e këtyre njerëzve është e humbër dhe në devijim. Qfarë, sa i të ka hije një muslimonit, sa i të ka një studentit tonë që ta merë yrnek të jetës e ti një qafir, një aktor i cili promovon vlera të këqia, i cili promovon amoralitet, i cili promovon alkohol, i cili promovon shtrenim në moral, si ka mundësi një iri jonë që ta pasoj rrugën e këti, kurse dihet fort mirë se rruga e këti është në devijim në telashe dhe në helashe. Rinia jo nuk e ban ketë, edhe se themi për mesazh të fundit, rinia jo nëse don që të ketë prosperitet dhe avancim në jetën e tyre, nëse ki popull, nëse ki xhamat, don që të hecë para dhe të del para Allahut ta zogjel faqebardh me vepra të mira, atëherë ua themi thonjën Abdullah ibn Mubarekit, ku një ditë për ditë ndalet edhe shkruan kështu dhe thotë: Raitu dhunube të umitu l'kulube, e pas se gjunahët i vdesin zemrat, gjunahët i vdesin zemrat. Kjo është një problem që na ka plon dita e ditës. Hoxha lexon ajete kuranore për mend xhennet dhe xhehenem, dhe askush nuk lëviz nga vendi i tij, dhe askush nuk ndryshon gjendjen e tij. Kur na të dëgjojmë ajete dhe hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që të gjithë duhet të ndalë dhe ndryshojnë hallin ton dhe gjendjen ton, sepse përndryshe gjunahet na kanë lu zemrën ton dhe zemrat e tona janë ngurcuar. Për kështë akë thot Abdullah ibn Mubareki, e pash dhe u binda se gjunahot ingurcojnë zemrat dhe i vdesin ata. Dhe këtu qëndron problemi se ne ndëgjëm ajete dhe hadithe për çdo ditë, për çdo qas, ama çka, as pak nuk ndryshojnë, sepse themi hajtë se ka ku ndryshon. Pastaj thot
وقد يورث الذل إدمانها dhe thot përsëritja e gjunaheve dhe mëkateve nënçmon personalitetin e njeriut, nënçmon personalitetin e tij dhe asgjëson atë burni që e ka në zemrën e tij. Wa tarku dhunubi hayatul qulubi, dhe dieni mirë thot se largimi nga gjunahet, largimi nga gjunahet çka ngjall zemrën, ngjall zemrën të bën të lumtur në dunjë në ahiret, të bën të lumtur dhe ta mundson që të shijosh gjitha të mirat e kësaj dunjoje, luksuzin dhe të mirat që i kemi sot na, asnjëherë në shekun dhe historinë shqiptare si kemi pas, asnjëherë në historinë shqiptare si kemi pas të mirat materiale sikur se i kemi në këtë shekull, sikur se i kemi në këtë zaman. Kur s'kemi pas shtëpia më të mëdha, kur s'kemi pas kere më të mira, kur s'kemi pas më shumë pare, a më dini çka? Kur s'kemi qenë më shumë dëshpërum se sa që jemi tani? A dini pse? Për shkak se ja kemi kthy shtëpinën thesë Allahut Azza wa Jall. Ma herët me një dhomë ama lumturi dhe rahati, me një rrok ama qetësi dhe siguri në shtëpi që i kemi pas. Tani gjithat të mirat, gjithat të mirat, gjithat të mirat, por megjithat nuk ndim knaci dhe rahati në zemrat e tona. Shpije e madhe, ndërtesë e madhe, ama pranari nuk jeton i gzum, jeton i dëshprum. Ta në të mirat e kësaj dënjoje, ankohot dhe vajton dhe thot, jam duke ndim në zemrën ti me një gurë, sikur se me pas. E jo sikur se me pas, mish, themi a i gurë është gjunat e tuja. Edhe nëse donë mu largu dhe më shpëtu nga një gurë që e ki në zemrën tënde, nëse donë që me ndira ati dhe që ci në zemrën tënde, u atër ku dhunubi, hajatul kulubi, largon nga gjënat nëse donë me shiju jetën, nëse donë me shiju rahati dhe që ci në këtë dunjo, u a kajir në nëfsi ka isianëha, edhe banu nga ata të sëtë largon nga gjënat, nëse donë që me pas rahati dhe që ci në jetën tënde, nëse donë që mu knaqë me pasurin që ta ka dhonë Allahu Azza wa Jall, nëse donë që mu knaqë me shpinë e madhe që ta ka dhonë Zoti, nëse donë që mu knaqë me evlat që ta ka dhonë, që ti ka dhuru Zoti, nëse donë me apo hajrin kerit që ta ka dhuru Allahu Azza wa Jall, atër bëhu fetar, banë musliman, mos thuj kriz, por fjallën kriz dhe mëncoj me fjallën Elhamdulillah, sepse kriz nuk ka, ama ka hub fjala Elhamdulillah. Lusë Allahu Azza wa Jall që gjithve neve të në mëncoj që të largohemi nga gjunahët, që të këqia të në zavëncojnë më të mira, të në bëjnë nga ata të cilë do t'japim amanetin e fundit me fjallën La ilaha illa Allah, Muhammedur Rasulullah, e kulu kovni hadha, o stakfiru Allah e li, walekum fa stakfiru, innehu hua l'gafurur rahim. Elhamdulillah, hamdan kamilina kema amar, واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر واخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فانه اذا استولى اثر واعلموا ان الله امركم بامر عميم في كتابه العزيز فقال ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت في العالمين انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة Why?
plotësoni safët muslimanë zbrastira me syosh. Safët muslimanë mirë dhe drejt. Xhamatit të cilët janë jashtë kanë kujdes në radhitën e safëve. Xhamia është mbush krejt. Edhe xhamatit të cilët janë jashtë në obor të xhamisë të kanë kujdes edhe në kiblën, sepse shpeshherë na ndodhen do thotë gabime që drejtohemi në drejtim të gabuar. Keni kujdes që drejtoheni ka kibla apo ka shumica e xhamatit ka shtë drejtuar. Unë dua që ta bëni lajmërim për një fond, për në fond do të informoj xhamatin se me renovimet e mëpashme që i patmi bë, gjitha borxhet i kemi lënë. Nuk na ka mbetë më asgjë për të paguajt. Por se do të thotë do të bëjmë të holla dhe ndihma, e kemi blerë një makinë e cila i pastron tepihat dhe i lënë tepihat e xhamisë, kushton makina 2200 euro. Sot do t'i themi çdo xhamatis kështu. Sot në vend sa të shkosh me pi një macchiato me shokun tënd, jepja një macchiato xhamisë. Nuk dëm nga askush më shumë se 30 dinar. Natyrisht ai që ka mundësi dhe që i ka më vete. Bëni garet që ta ndihmojmë xhamin dhe gjithë do të mundohemi që të fitojmë shpërblime në këtë ditë. Banu hazë për namaz. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا محمد.